Pas gati 10 vitesh në detyrë, Ardian Koçi, drejtori i parkut Divjak Karavasta, parku më i madh kombëtar në Shqipëri, pushohet nga puna. Më 12 shkurt të këtij viti, zoti Koçi u intervistua nga Zëri i Amerikës së bashku me disa ekspertë të tjerë lidhur me turizmin natyror në Shqipëri. 10 ditë pas intervistës, më 22 shkurt, ai njoftohet nga drejtorisha e agjencisë së zonave të mbrojtura Daniel Birushi, se ndaj tij kanë filluar procedura disiplinore pasi nuk ishte marrë leje për intervistën. Më 3 mars, vetëm 9 ditë pas fillimit procedurave, ati i njoftohet zyrtarisht pushimi nga puna. Merdi shkresa që më lajmëron të ndërprerin e detyrës time në 8 mars. Të them që erdi si rufe në qelë të pasër nuk e them dot. Mund të them që erdi si rufe në qelë të vrejtur, sepse shenjat ishin dhënë që kërkonin shkarkimin tim. Komër para, në fund të janarit, unë jam thirrur dhe nga drejtoresha ime përgjithshme më shkërkuar dorëheqja, pas një shkak, ose shkaku që ajo më thatë pak të një shkak që unë përdorja shpesh Facebook-un dhe shpesh edhe në mënyrë kritike. Por, u la një por, veç dorëheqjes, mu përmend edhe që shiko se ne kemi edhe prova për abuzimet e tua, dhe preferova pasaj të ndiqja rrugën e dytë. I thash, unë nuk jap dorëheqjen, por ju vazhdoni dhe evidentoni provat e mia dhe më shkarkoni në qoftë se ato janë të vërteta. Në rregulloren e brendshme të agjencisë u kërkohet zyrtarëve të kërkojnë leje për intervista, por nuk është e qartë nëse mos respektimi i saj është shkelje që të çon deri në pushim nga puna. Po ashtu është e paqartë nëse një standard i tillë dhe masë ekstreme zbatohet njësoj për të gjithë punonjësit e sektorit publik në Shqipëri. Në njoftimin dërguar zyrtarit në fjalë, agjencia nuk përmend ndonjë masë apo vërejtje të marra më parë ndaj tij për shkelje të ngjashme. U gjet një shkak për mua që sharak, një intervistë imja në që është ka dalë te Zëri i Amerikës në 12 shkurt dhe që unë flisja për rreth 20-30 sekonda duke promovuar turizmin në park. Duke thënë shifra që ishin publikuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, duke thënë një strategji që në fund fundit ishte, është një strategji kombëtare e mbajtjes turistave në Shqipëri, do me thënë se si ne mundet turistin të mbajmë nga një ditë që konsumon sot në park, të mbajmë për disa ditë. Dhe kjo ishe e gjithë intervista ime. Më thirën në Komisionin e Disiplinës, kur unë parashtrova argumentat e mi, akuzojmë që kam shkelur regulorin e brëndshme të agjensisë kombëtare të zonave të mbrojtura, që më ndalon dhënien e intervistave, pa marrë lejen e një jeprori. Prisja një vendim tjetër, mbase ndonjë vërejtje, por më erdhi vendimi i ndërprerjes marrëdhënieve me punën. Zëri i Amerikës i kërkoi Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, institucionit qendror nga varet agjencia e zonave të mbrojtura, një prononcim për rastin dhe një përgjigje se a parashikonte kodi i punës ndërprerje të marrëdhënieve të punës për shkak të shkeljes rregullore së brendshme për dhënien e intervistës pa miratimin e eprorit. Deri në përgatitjen e kësaj kronike, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit nuk i përgjigj interesimit të Zërit të Amerikës. Për transparencë me shikuesit, Zëri i Amerikës sjell citimin e plotë të zotit Koçi në kronikën për sfidat e turizmit natyror në Shqipëri, transmetuar më 12 shkurt të këtij viti. Drejtori i parkut Ardian Koçi thotë se vitin e shkuar Divjak Karavasta njohur edhe 500,000 vizitor. Ka qenë një vit i suksesshëm, do thoja, me mbi 500,000 turistë që kanë vizituar parkun kombëtar Divjak Karavasta. Nga këto rreth 65,000 ishin turistë huaj. Zoti Koçi thotë se synimi është që turistët të qëndrojnë disa ditë në park dhe kjo të bëhet përmes rritjes atraksioneve turistike. Kërkojmë që turisti që arrin këtu tash të mos harxojë vetëm disa orë, por të harxojë disa ditë në parkun tonë, dhe kjo bëhet vetëm duke i ofruar pasaj edhe atraksione të ndryshme që ai të ketë mundësi që kohën e tij ta shpenzojë në park. Zoti Koçi thotë se gjatë këtyre viteve që ka drejtuar parkun, ka dhënë intervista të shumta për mediat e njohura kombëtare dhe ndërkombëtare për të promovuar parkun, pa marrë një leje të posaçme dhe as nuk i është tërhequr vërejtja për to. Ne kemi përdorur shumë Facebook-un, nuk ishim sajt të parkut,
kemi përdorë Facebook-un, kemi përdorë edhe intervista tona ose reportajit që kemi bërë, jo vetëm me kanale televiziv shqiptar, për dhe të huaj. Në argumentat e mija, që unë dorëzova në Agjenci Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, përmenda të paktën 10-12 kanale nga më të njohurit në botë. Përfshi zërin e Amerikës, përfshi BBC-n, Arte, ZDF-n e kështu me radhë. I pyetur se cilat kishin qenë disa nga sfidat në drejtimin e Parkut Kombëtar të Divjak Karavastas, zoti Koçi u përgjigj. Sfida më e madhe do thoja është të përballosh presionin e zhvillimit ekonomik që ka zona. Sepse gjithmonë ky presion vjen nga qeverisja. Sfidat e tjera pasaj kanë qenë gjuetia, prerja e drurve në park, por këto ishin sfida shumë të lehta për të përballuar sepse ishin sfida që kishte të bëje me persona të veçantë. Ndërsa të përballosh sfidën e zhvillimit ekonomik në kurriz të mjedisit, kjo ishte pasaj diçka shumë e rëndë, por që e kemi përballuar. Zoti Koçi thot se pas pushimit nga puna, bëri një padi në gjykatën civile të Lushnjës për Agjencinë e Zonave të Mbrojtura për zgjidhjen e padrejtë të marrëdhënieve të punës dhe tha se do të largohet nga Shqipëria. Për fat keq, kam menduar të largohem nga Shqipëria. Kam ardhur në Shqipëri 2010-ën dhe mendoja që ishte stacioni i fundit për mua. Por do largohem përsëri, për në Itali. Do mungoj shumë natyra, si natyra shqiptare, parku, por zdoresh të luftuari për mbrojtur natyrën. Ky ka qenë një park nga më problematikët në Shqipëri, një park që rreth orës 1-2 mbasdite gjuetarët filloni dhe zinin vendet e gjuetis dhe vazhdonte gjithë natën, dhe tash është kthyer në një park qetë, në një destinacion për turistët, jo vetëm vendas, por edhe të huaj. Zoti Koçi thot se në punën e tij ka pasur mbështetjen e njerëzve të thjeshtë, atyre që ishin të lidhur me natyrën, por ka patur përplasje me politikanë lokal dhe më gjerë, që si thot ai, i kanë bërë presion. Fillimisht kisha mbështetjen edhe të politikës. Derisa fillova të konsiderohesha si një pengesë për politikanë lokal edhe më gjerë. Një pengesë në drejtim të lënjes dorë të lirë për të vepruar në park si ato kërkonin. Zona Divjak Karavasta për herë të parë u shpall park në vitin 1966 dhe në vitin 1994 zona është shpallur zonë natyrore ndërkombëtare Ramsar. Në vitin 2007 Divjak Karavasta është shpallur park kombëtar me një sipërfaqe të zgjeruar prej mbi 22.000 hektar. Për Zërin e Amerikës nga Divjaka, Raymond Kola.